Po mbetim pak me ty, Mirmrama. Mirmrama, po Pasi dëgjova? hyre në këto emocione, A po ndëgjohem? a do kishe dashur të hyje në shtëpi me Benitën? A po ndëgjohem? Po, po, po dëgjohem Okej, shumë mirë. Ë, nuk ka çështje me me me, me X person, por unë ë, e thashë më herët në intervistën në, në mëngjes në Klan Kosovë, po të ishe bë një All Star Big Brother, besoj që isha hi mrena. A, mbaje në mend këtë, mbaje në mend se nuk është larg, nuk është larg mendsh kjo. Atëherë, derisa të realizohet All Star, cili është kujtimi më i bukur që ke nga Big Brother? Ë, kujtimi më i bukur është eksperienca mrena Dini dhe Jonit sepse ka qenë një sfidë ë, e jashtëzakonshme, por me të vërtetë më ka rrit shumë si njeri, më ka pjek si njeri dhe besoj që ë keq që ku mboj më konë vetja, prandaj edhe deri aty pata në rrugëtimin tim. Po sido që të jetë ë, i uroj banorët ë, ta kenë një rrugëtim jashtëzakonisht bukur, e di që sot janë me, me, me shumë emocione, po do t'ja dalin edhe besoj që kanë më kënaq mrena.